Mirdita, si ka luat, nuk e din shfar gjendje po ju gjej, por ju jeni të gjithë mirë dhe sigurisht sot data 19, super hën e plot në shenjën e ujorit, diçka për cilën ju kam folur në atë postimin e mëparshëm të shumë për folur në fakt nga ana juaj. Sa që bëj postime dhe ju informoj, nuk do të thotë se u do nazëri frika, u do të nazëri paniku, ose ti ma qëfar pëndodhë. Jeta e secilit prej nesh është një tragjedi më vete. Nuk besoj se ka individ në këtë tokë që mos të ketë përjetuar apo përjetojnë momente caktuara mini tragjedi. Nëse dikush nuk do kishte sinjalizuar në ato momente për ato gjëra që i ndodhin, sigurisht nuk do dinte ti vinte një emër apo jo, dhe thjesht do cilësonte në jetën e vet si momente spontane të shkëputura të këtyre gjërave dhe ngjarjeve që ka ndodhur her pas here. Mirë po, ja ku jemi dhe kemi dhe individ të caktuar si puna ime që ka plot, të cilët her pasere ju informojnë mbi ato çka ndodhin. Jo që të zëri paniku dhe njerë po e them, por që të dini se çfarë ju pret. Dhe fundja, duke parë dhe agendën tuaj dhe duke parë dhe ato mundësi që keni për t'i evituar, sepse për këtë bëhet fjalë, për t'i evituar, për t'i shmangur, për t'i kuptuar më mirë, për më mirë, jo për më keq asnjëherë. Kështu që nuk ka pse të zëri paniku dhe nuk keni pse të filloni o zoti madh dhe nuk e di se çfarë të tjera shkomentesh që pash dhe në atë videon e mëparshme. Atëherë po, këtu kemi një super hën blu të paktën kështu është quajtur dhe kështu quhet për nga aspekti ose fenomeni astronomik i tij, mund të shkoni dhe ta googëlloni të gjeni arsyen pse. Ndodh shumë rrallë, në fakt ndodh goxha rrallë në vite. Dhe ndodh kur vetë hëna arrin shumë afër orbitës së tokës, do me thënë, dhe duket shumë herë me zmadhuar, me madhe se që realisht është në momente të caktuara. Por mos të flasim për të gjë, kjo është diçka e cila studiohet, okay? Tani të flasim për efektet e saja. Efektet e kësaj hëne të plot, të cilat tash ndikojnë aksin më tepër, ose zhvillojnë aksin ujor Luan, sjellin sigurisht problematika në lidhje me gjërat të papritura, duke qenë se Urani është dhe kryesori, ai që kryeson këtë hën të plot, kemi diellin i cili është në aspekt katror, sfid, domethënë me Uranin nga ana e që ndodhet në shenjën e Demit, kështu që si, dhe ka dhe aspekte të tjera plot, domethënë ku përfshihen edhe Neptuni, ku përfshihet edhe Saturni, ku përfshihet edhe Merkuri dhe Marsi dhe shumë e shumë gjëra të tjera me radhë, sido që të jetë. Prandaj dhe quhet superhën jo vetëm për nga aspekti i astronomik, por edhe për nga efekti që do të ketë tek secili prej nesh. Të gjithë janë të ndikuar. Gjithmonë keni parasysh nga këto lloj fenomenesh, askush nuk shpëton pa u ndikuar. Kush më pak e kush më shumë, të gjithë ndikohemi. Pastaj varet edhe nga harta e secilit. Në qoftë se për dikë mund të themi gjërat më katastrofike të mundshme, sepse ashtu realisht ndodh fenomeni në hartat e secilit, varet se si kjo është pasqyruar, okay? Do të thënë kemi secili harta dhe jetët tona. Është si njësoj si gishtrinë të secilit prej nesh, shenjat e gishtrive që janë shumë unike, ashtu është dhe harta e secilit prej nesh. Kështu që nëse në hartën e dikujt ky fenomen do të ndikonte jashtë mase vështirë, sepse negativ jashtë një fjalë që kote përdorim, vështirë me sfida të mëdha, në hartën e dikujt tjetër mund të funksiononte komplet ndryshe. E të ishte diçka, nuk e di, çliruese, motivuese, të ishte frymëzuese. Kështu që po do ketë edhe individ të tillë plot që ta përjetojnë kështu këtë hën të plot kësaj here, por po pjesa më e madhe prej nesh duhet thjesht të jemi vigjilent, të kujdesshëm, kaq po ju them. Nuk po them që ndodhi tragjedia e madhe, dhe as nuk mund ta përjashtoj, sido që të jetë, po ju thash varet nga hartat e secilit prej jush. Tani, këtu çfarë do të shohim? Ua thash pak a shumë në në videon e mëparshme, po ua rifrazeologjoj se do po ua risjell, sa thua. Përsëri edhe kësaj herë, çfarë do gjë ka të bëjë me natyrën? Çfarë do gjë ka të bëjë me kushtet natyrore? Çfarë do gjë ka të bëjë me motin? Çfarë do gjë ka të bëjë me teknologjinë, çfarë do gjë ka të bëjë me politikën, çfarë do gjë ka të bëjë me geopolitikën, duke qenë se Urani është në Dem, çfarë do gjë ka të bëjë me tokën, me ushqimet, me vulkanet, me zjarret, duke qenë se kemi dhe diellin që
jalli është në shenjën e Luanit, mos harroni. Dhe ju thashë se çfarë aspekti krijon me Uranin, kështu që po, këto momente janë çik dinamike, le të themi. Për nga natyra e vet, kujdes se si lëvizni me mjetin tuaj, do them ta përsëris shumë herë. Kujdesu që keni punë të vështira, punë që përfshin përdorimin e objekteve metalike të mprehta ose të aparaturave ose mekanizmave të rënda. Doni duhet kujdes me këtë pjesë. Ju që keni përzgjedhur sepse s'kishte alternativë tjetër të përzgjidhni të bëni udhëtime ose të kishit pushimet tuaja në këto data. Edhe ju kujdes, sidomos që jeni afër ujit ose jeni në vende që e dini që e kanë një farë rrezikshmërie për sa i përket tërmeteve, zjarreve, ujrave në vija të përgjithshme. Bëni dhe ju kujdes me këtë pjesë dhe tjetër tipar shumë i rëndësishëm, kujdes u a kam thënë, po a përsëris me investimet. Nuk është fare ditë për të diskutuar për ekonomi dhe për financa. Fare do të mund të kishit humbje shumë të mëdha, e kam seriozisht. Nuk është ditë për të dëgjuar fjalët e askujt dhe për t'i marrë parasysh ato sepse mund të pësoni përsëri dëme të mëdha. Dhe po është edhe dita ku ato po e cilësoj, ato sepse ju nuk e di pse ju zë paniku gjithmonë. Për çfarë do të gjë që ju themi dhe u mendova shumë në fakt për ta postuar këtë gjë dhe për t'ua thënë këtë edhe një herë të fundit sepse shikoj të komentet tuaja që nuk e di, nuk keni zemër dhe me dhe në për këto gjëra dhe është më mirë mos tu ash asë një gjë. E vërtet ashtë do me thënë që ato lidhje, ato marrëdhënie, që fshin familjare, që fshin në familjare, që fshin thjesht lidhje, njoje, që nuk shkojnë më tej, që fëtë ato që janë krijuar pa komo për para, nuk mund të shkojnë gjukundi. Mbarojnë këtu. Dhe gjithmonë në hëna të plota kemi përfundimin e një, ose mbylljen e një cikli për të hapur një cikël i ri. Manifestimet që mund të bëni që sot, nesër, pas nesër, sepse u flasim për 3 ditë, kot nuk ju thash, deri në datën 22. Atëherë, çfarë lloj manifestimesh njëherë para? Nuk mund të manifestoj për diçka të re. Në kuptimin që dua që kjo gjëre të vinë në jetën time. Është çike e vështirë kjo pjesë. Punon me atë çka realisht ke dhe është jo funksionale. Që do të thotë, të gjitha ato që ti kërkon, dhe shpresi dëshirat e tua apo ato çka ti kërkon të manifestosh, janë mbi bazën reale. Dhe cila do ishte mënyra më mirë e manifestimit në këtë kohë? Nuk dua të vuaj më, nëse jeni në marrëdhënie jo funksionale, të pranosh faktin që nuk shkon më tej, dhe ta kesh të kërkosh, ta kesh më të lehtë çlirimin, largimin prej kësaj gjëje. Çfarë do të gjë qoftë, jeni në një punë, në një profesion që nuk të shkon, e shikon që nuk po të çon gjikundi. Përsëri e njëta gjë, ta kesh më të lehtë të shkëputesh, të gjesh një profesion tjetër më të lehtë, domethënë të hapet rruga për diçka tjetër, por duke mbyllur këtë që aktualisht ke. Kujdes me autoritetet, gjithashtu në vija të përgjithshme, sepse Saturni merr pjesë ju thash, sado që është tek peshqit. Kujdes autoritetet, e shtetit, autoritetin që keni në jetën tuaj, me prorët tuaj, me bashortin tuaj, me çdo që është autoritar në jetën tuaj, bëni kujdes. Pse? Sepse kjo hën sjell shpërthime të tipit ulodha, u mërzita, s'dua më, po iki, po largohem. Shikojini me kujdes këto gjëra. Ka kryengritje. Dhe do i shikoni këto dhe me adoleshent fëmijët tuaj, që do thonë, do i ki nga shpia. Dhe aty pastaj bie bomba në shtëpia, po jo. Cilat janë shenjat që ndikojnë më tepër? Shenjat që ndikojnë më tepër e kemi thënë, janë shenjat fikse, Demi, Luani, Akrepi dhe Ujori, sidomos të dhjetëdhjetësit të fundit, ata që kanë lindur pikërisht në 5 ditët e fundit të këtyre shenjave që përmenda, por nuk mund të përjashtoj shigjetari, vigjëresha, peshqit dhe binjakët që kanë lindur nga data 6 deri në datën 10-11 të këtyre shenjave, por edhe Dashin, Britsjapin, Dashin, Britsjapin dhe Gaforen, okay? Kështu që edhe Peshoren. Kështu që me kujdes, okay? Me kujdes, thash me kujdes, nuk thash erdhi katastrofa, që të jemi të qartë, sepse më duket sikur nuk e di. Sikur pse di? Duhet t'ju orientoj shumë me kujdes, por që orientimi im dhe sidomos për këtë hënë të plotë dhe për këto ditë që do zgjasin është pikërisht ky. Merrini gjërat me qetësi, nuk keni pse acarojni, u thash, një fjalë goje mund të kushtoj shkatrimin e një jete. Kështu që me kujdes do mos në ato situata që duket që janë të vështira dhe që duan kujdes. Cilat janë shenjat që do kenë më tepër kujdes, u thash, të mos harrojmë që secili prej nesh në shenjat të caktuara dhe në këto gratë të caktuara e kemi diçka. Prandaj po them që përfshihemi që të gjithë. Të kaloj dhe data 22-23, gjërat fillojnë edhe përmirësohen dhe do flasim.
Okej, dhe vazhdojmë tani me pjesën e dytë, shenjat me radhë. Plasi shiu, këtej nuk e di çfarë bëtan nga ju. Këtu shiu filloi normalisht, ashtu dhe pritej. Thash, moti. Nëse gjëra të vogla dhe gjëra të pa zarara, sa themi. Tani përse i përket shenjës së parë dashit dhe referuar gjithmonë më tepër dietit të fundit të shenjës tuaj, por dhe aty nga mezi diku. Ju që keni lindur aty nga fundi dietit të dytë me dietit të tretë, të themi se aty ku do të keni më tepër kujdes me këtë hënë të plot dhe në ditët në vazhdim, është në çfarëdo lloj gjëje që u lidh me shoqërinë, çfarëdo lloj gjëje u lidh me miqtë tuaj, çfarëdo lloj gjëje u lidh me organizata ose me grupime ku mund të keni marrë pjesë ose doni të bëheshit pjesë e këtyre grupimeve. Këtu vjet re një fazë zhgënjimi, këtu diçka nuk realizohet ashtu sikurse ju e prisnit. Një ndihmë që ndoshta ju ishte ofruar dhe nga persona të fuqishëm me potencë, do ju hapni rrugën drejt famës, drejt ku dëgjojmë pjedestalit e me radhë ndoshta nuk ndodh kështu. Dhe për ato lidhje të cilat kanë nisur pak kohë më përpara në rreth shoqëror ose edhe në ambient pune, në një ambient zyre të azëm dhe gjëra së të tilla, duket se nuk ecin ashtu siç duhet pikërisht këto gjëra. Pra, nëse kam diçka për tën për ju shenjën e dashit, është se kujdes, ju thash edhe një herë, çfarë lloj gjëje ka të bëjë me shoqërinë, një fjalë goje ju shkatëron një shoqëri të vjetër me dikë, një person shumë të rëndësishëm, mund të shikoni se si miq largohet nga jeta juaj, po që është e rëndësishme. Kushdo që largohet nga jeta juaj këtë periudhë, do të thotë që kaq ishte, kaq da dhe nuk mund të jetë më kjo lloj lidhje dhe marrëdhënie. Dhe për sa i përket grupimeve, rrjeteve sociale, çfarë do të gjë tjetër, dhe aty me sa duket e merrni një farë zhgënjimi. Për sa i përket shenjës së demit, kujdes me karrierën. Çështje karriere janë ato të cilat më tepër do monopolizojnë atë vëmendjen tuaj këto ditë dhe gjithashtu edhe martesa juaj, nëse ka diçka që nuk shkon aty, do duket pikërisht brenda këtyre ditëve. Dhe nëse dhe ju ka ardhur majtë hundës dhe zduroni dot situata të caktuara, nuk do më bëte çudi nëse do merrni kapelen tuaj, do hapi derën, do dini për jashtë. Problemi me ju është se vononi ta merrni vendimin, por kur e merrni nuk ka më kthim pas. Kështu që mendoni mirë përpara se të hidhni hapat e radhës. Gjithashtu kujdes me personat autoritar të jetës tuaj, si mami, babi, e prori juaj, bashorti juaj, varet se kush e ka tamam këtë lloj autoriteti në jetën e secilit prej jush. Kujdes pra me këta persona sepse mund të kemi përplasje të mëdha ose fjalë të cilat kur ti thoni nuk do ketë më kthim pas, por do të ketë depasoja. Dhe ju që jeni prindër, s'ken çfarë të bëni, do i duroni ata fëmijët tuaj adoleshent që edhe mund të ngrihen pa pritur të thonë i ka un, do iki nga shtëpia un. Pa lërë një të shojmë ku do vej. Ë? Po. Nëse do të thonë gjëra të tilla. Për sa i përket ju shenjës së binjakëve, juve çfarë do lloj gjë ju lidh me jashtë shtetit, mund të ketë vonesa, mund të ketë bllokesa, një projekt që kishit dorë ta çonit deri në fund ose një bashkëpunim që kishit mendonit juve gati ose një projekt që kishtë doni ta shtrinit mëtej, me sa duket ngec. Ngec dhe ka paraqet ato problemet e veta, të papriturat e veta, që në basë ndoshta dhe nuk, jo në basë ndoshta, por besoj pjesa me madhe prej jush, nuk i kishit parashikuar ashtu si çduhej, nuk i kishit para ashtu si çduhej. Kujdes me udhëtimet, kushdo që jeni në udhëtime dhe sidomos jashtë shtetit, sepse për sëri varet, i keni marrë mirë ato dokumentat tuaj me vete, a keni arruar në një, keni vendosur mirë se ku do shkoni, çfarë do bëni, nuk e di. Sido që të jetë, çfarë do gjë që lidhet me transportin, me udhëtimet, me publikimet. Ju që jeni dhe publicista, publikoni libra, shkruani libra dhe publikoni. Atëre këtu mund të ketë një ngjecje ose ndryshe i prisit gjërat dhe ndryshe ju shkojnë, okay? Dhe çfarë tjetër? Çfarë do gjë lidhet me mediat, me reklamën, me këto gjëra, domethënë kujdes. Dhe ju që jeni studenta, urrit të keni zgjedhur degën e dur dhe mos të vini tani dhe të mendoni, do pju mendoni, thoni që ja futa kot. Nuk ishte kjo gjë që doja të zgjidhja, do të kisha zgjedhur diçka tjetër. Okej. Okay. Tani, për sa i përket shenjës së gafores, kujdes me çfarëdo lloj gjëje ju lidh me ekonomi, financa që i ndani me të tjerët. Pra, ku xhepi është i përbashkët. Mund të jetë një bashkëpunëtor ai me cilin bashkëpunoni, mund të jetë vetë personi me të cilin e keni jetën tuaj, pra bashkëshorti, bashkëshortja, pra për burimet të ardhurash të përbashkëta, mos do plas në një skandal, gjëra që nuk i dinit, të tipit pse janë harxuar, ku kanë shkuar, si janë investuar, mund të dalin borxhe në pa, të cilat nuk mendonit se i kishit shlyer, por që ja që nuk i keni shlyer, dhe mund të dalin edhe histori të gabuara, të së kaluarës që thireni tani, t'i jepni edhe sevap për to. Përveç kësaj,
Nëse ka një gjë të mirë kjo, ky moment, do me thënë, është fakti se pasi përballeni me çfarë llogjie që merrni vesh zbulohet dhe kuptoni rreth të tjerëve po rreth vetes tuaj, keni mundësinë të shkëpusni dhe shumë zinxhir me toksicitetin dhe me çfarë llogjie që është e sëmur, patetike, egoistike, sepse vjen rreth dhe tendenca të tilla brenda këtyre ditëve. Pra një marrëdhënie juaj ja mund të mbaronte shumë kollaj këtë kohë, vetëm nga një kriz xhelozie dhe pasigurie. Kështu që me kujdes dhe ju në këtë pjesë. Përsa i përket shenjës së Luanit, jemi në marrëdhëniet në çift dhe marrëdhëniet me të tjerët në vija të përgjithshme, çështje ligjore ose notariale dhe armiq në përgjithësi. Dhe këtu shumë gjëra keni për të zbuluar, shumë gjëra keni për të kuptuar, shumë gjëra me nivesh. Tani për çështje kontratash, bashkëpunimesh, bashkëtesash e me radh këtu vijnë gjërat të tronditen paksa. Ndryshe i kishit menduar gjërat dhe ndryshe ju dalin edhe juve deri nga fundi. Dhe këtu nuk besoj se i keni dhe menduar mirë. Dhe përveç kësaj ju dalin në padë armiq. Armiq të cilët e dinit që i kishit, por që nuk e dinit që do arrinin kaq larg me atë dashakësinë e vet. Pra si të thua ashtu, po do shumë kujdes me çfarë llogjie ka të bëjë me marrëdhëniet tuaja me të tjerët, me ata persona me të cilët bashkëpunoni, bashkëjetoni, e me radhë, sepse këtu një fjalë goje e thash dhe po e përsëris, sepse për një fjalë goje bëhet fjalë, mund t'ju prishë shumë punë. Tani përsa i përket shenjës së Virgjëreshës, tu jemi në banesën e 6, do të thotë çfarë llogjie ka të bëjë me shëndetin, me përditshmërinë, me kafshët shtëpiake që keni, me bimë që i keni dhe i doni shumë dhe i keni gjan, me shëndetin tuaj, me kushtet e punës, me punën në përgjithësi dhe kushtet e punës dhe rutinën tuaj. Këtu dalin gjëra në rutinën tuaj që ju acarrojnë erdhin keq dhe mund të kapeni edhe me persona me të cilët bashkëpunoni. Por nga ana tjetër jeni dhe ju ata të cilët kuptoni se duhet të bëni ndryshime në mënyrën se si jetoni, ushqeni, kujdeseni për veten dhe shumë prej jush do i bëni këto ndryshime. Në qoftë se del në një problem me shëndetin, do të jetë pikërisht kjo arsyeja pse do të duhet të bëni këto ndryshime të mëdha ose ripërshtatje të mëdha të jetës tuaj. Kujdes kafshët shtëpiake. Kaq po ju them. Për sa i përket pastaj shenjës së Peshorës, ju jeni banesën e 5, këtu një dashuri që lindi papritur, ashtu dhe papritur do përfundoi për ju. Një çështje që kishte të bënte me një ndër tuajën, me një perspektivë tuajën, me një punën tuaj krijuese ose çfarë do të gjë ka lidhje me artin edhe me krijimtarinë, duket se nuk ju eci ashtu siç duhet ose dalin të papritura brenda këtyre ditëve që ju kthejnë pas me punën tuaj dhe normalisht kjo gjë do ju frustroj apo jo do ju acaroj. Sido që të jetë me kujdes. Fund janë në fund të muajit të fituarit do të jeni pikërisht ju, kështu që bëni kujdes ose bëni durim tani. Mos harxhoni shumë atë mëdha në thjesht çështje qejfi. Okej, bëni kujdes me këtë pjesë dhe ju që jeni brenda artit atletikës, do keni artjet tuaja shumë të mëdha, por mund të keni edhe dëmtime të mëdha, kështu që me kujdes, okej? Pra, mjafton gjërat mos janë në eksesivitet. Përsa i përket shenjës së akrepit, sigurisht jeni ndërmend të ndikuarit të bashkë me shenjat e tjera fikse, sidomos të dhjetë ditë të fundit, kujdes me çështje familjare, çështje brenda shtëpisë, çështje që lindin, mund të prishë diçka, papritur brenda shtëpisë, ju acaron nervin, nuk keni ta paguani, nuk keni ta rregulloni, nuk keni ta, do të thënë gjëra të tilla ju frustrojnë. Përsa i përket pastaj çështjeve familjare, sikur se tashmë të kthehen çështje nga e kaluara që keni zgjidhur akoma, duhet i zgjidhni. Çështjet të së kaluarës në përgjithësi shfaqen. Dhe sidomos çështjet që lidhen me karrierën dhe me punën që sido që të jetë janë aty me njëra tjetrën, okay? Dhe duan zgjidhje sido që të jetë. Do rishfaqen dhe duhet i zgjidhni. Pra çështje pune, karriere, çështje me të kaluarën që ju lidhin shumë, çështje ku do qëndroni fundja, shiko mund të jeni dhe shtetit dhe të kthejnë brenda shtetit, dhe nuk e dim këtë gjë dhe mund të ndodhi, ose mund të vijë edhe një shpërngulje me banesë, si vjen kështu papritur pa pandehur. Përsa i përket shenjës së shigjetarit, tu jemi në banesën e 3, çfarë do të gjë ka të bëjë me kontrata, çfarë do të gjë ka të bëjë me udhëtimet e shkurtra, çfarë do të gjë ka të bëjë me udhëtimet e punës, çfarë do të gjë ka të bëjë me rritjet sociale, me motra vëllezër, me fare fis, me të tilla gjëra dhe me komunikimin as e bëhet fjalë, pra mjeti komunikimi, të gjitha gjërat që numërova, këtu do bëni juve më tepër kujdes. Nëse blini një mjet të ri tani, koca do ja fus, do ishte gjë më e kotë që keni bër. Kujdes kontratat, se si i lexoni, si i përktheni, si i nënshkruani pastaj sepse do rrezikoni, do gaboni. Këto gjëra bra bëni kujdes. Dhe rrjetet sociale, kujdes se shfaqeni për rrjetet sociale sepse mund t'ju masakrojnë. Pra kujdes mos përfshjeni në përballje lektike. Për sa i përket pastaj shenjës së Britsjapit, vlera tuaja, parimet tuaja, diçka do ju thuhet dhe do ju preki në sedër. Dhe prandaj në vazhdim merrni vendime të shumë të rëndësishme në lidhje me të tjerët dhe se si ju paraqiteni në lidhje me ta.
por kujdes se mund të keni dhe humbje të mëdha ekonomiko-financiare, sidomos të dieticit të fundit, nëse dikush i thot ajte investojmë dhe s'duhet ta bëni. Dhe të vazhdojmë tani dhe me dy shenjat e fundit, se s'na doli koha. Përsa i përket juve të shenjës ujorit, e kuptoni vetë shumë mirë, hëna e plot normalisht është mbi ju apo jo. Kështu që ju do bëni shumë kujdes me çfarë do lëgjoje lidhet me ekzistencën tuaj në vijat të përgjithshme. Dhe ka shumë mundësi që këto kohë, këto ditë, t'ju zënë shumë ethet e çështjeve ekzistenciale. Kush jam, çka kam arritur, çfarë duhet të bëj, shumë gjëra që nuk po shkojnë ashtu sikur se ju i kishit kërkuar, por po marrin drejtim tjetër. Mos ndoshta ju të ndaloni për një çast dhe të keni edhe çik besim tek ky ndryshimi i rjedhës së fatit tuaj apo faktit se ndryshe po kërkoni të bëni gjëra dhe ndryshe po ju shkojnë. Mos ndoshta duhet të dorëzoheni për një moment dhe të lini gjëra të rjedhin natyrshëm. Unë do jep ja këtë këshill, lërini gjëra të rjedhin natyrshëm. Por, si do që tja, duke që se kemi dhe marsin që të rysnon, atere, po, ka shumë mundësi që të doni me se zbënd t'i bëni gjëra të funksionojnë si shdoni ju, kur doni ju, si doni ju, në atë qas, dhe në që ose moment i kalon, atere ju zë paniku, ju zë acarimi, mërziteni, ju duke të kodë qdo gjë, dhe nuk gjeni më kuptim në gjërat që ju doni dhe realizoni. Kujdes, mereni me kujdes, me qetësi dhe shtruar, sepse zhgënjime do t'jen dhe më të më dha, në qofë se nuk gjeni pak ko të ulni tempin tuaj. Kujdes me investimet pikë së pari, do me thëmë përsej përket punës, kujdes me çfarë do të gjë që është një investim i madh, që mund të duket si një ndër e madhe, po mund të dalë një fiasko e madhe, do me thëmë një mashtrim i madh. Kujdes me punën tuaj, atje ku mund të mendoni se është shumë mirë të bëj këtë hapje këtu dhe të zhvillohem atje dhe por në dhe sepse më ka thënë kjo këtu dhe është e sigurt, jo, nuk i bëjmë gjatë të tilla, kjo është fundi i muajit, më tepër analizojmë, shikojmë, presim, durojmë, se sa o bura, ti dhe mi në sulëm tani se u bëdet i kosë, tu do shumë, shumë kujdes. Sigurisht nuk mund të përjashtoj dhe ata të cilët mund të gjenden shumë në faj, dhe në faj, po, mire thash, po që me fat gjatë kësaj kohë, dhe kjo gjë varet gjithmonë nga hartat se cilit prej jush, prandaj u thash, nga të gjitha kjo gjë që po them, dhe nisa dhe në fillim dhe sjarova, ju të gjithë ndikojnë negativisht me se s'bën. Ka dhe nga ata që zhvillohen, ka dhe nga ata që kuptojnë që ore duhet të vijë fundit që të ecim përpara. Dhe një prej këtyre jeni edhe ju. Pra, disa gjëra mbarojnë për të nisur gjëra të tjera. Mbaron një ëndër për të nisur një ëndër e re. Mbaron një marrëdhënie për të nisur një marrëdhënie e re. Mbaron një bashkëpunim për të nisur një bashkëpunim i ri. Mbaron një marrëdhënie pune sepse duhet të vendoseni diku tjetër që është më e rëndësishme për zhvillimin tuaj. Pra, çfarë do lëgjë mbaron sepse për mbarime po flasim. Dhe për mbarime, atëherë ndodh për më mirë, jo për më keq, dhe kaq fiksoheni. Dhe në qoftë se u afash dhe po rithem, jeta juaj nuk po ecë në drejtimin që ju kishtë menduar apo dëshironit, dhe me shpejtësin që ju dëshironit, me qëtësi kini besim, diku po ju qonë më mirë. Në regullë, kështu pra. Përsa i përket shenjës peshqve, qëfar të themi tani, Saturni është në shenjën tuaj, apo jo, dhe me shumë pjesë aktivisht në të hënë të plot, plus edhe Neptuni pjesërisht po që merë pjesë. Kështu që do ju thosha çfarë do lëgjëje që nuk e dinit, uroj ta menit vesh, dhe t'ju hapen sy dhe të kuptoni se do të vazhdoni përpara. Është ai momenti ku mbyll një cikle shumë të mëdha të rëndësishme, e para njëherë në aspekt psikologjik, mendor dhe të brendshëm tuaj. Dhe aty kuptoni se ndoshta u sakrifikuat së tepërmi, ndoshta u martirizuat më shumë nga çdoaj, dhe ndoshta duhet të ndryshoni drejtim tashmë në jetën tuaj. Shumë skandale që mund të përfshihen në to, ose dashje pa dashje, ose shumë të fshehta që ju keni mbajtur të tjerëve dhe mbase merren vesh kësaj periudhe ose ju kanë mbajtur dhe i zbuloni, dhe pastaj ju e dini se si do të vazhdoni jetën tuaj prej andej në vazhdim. Por sado që të jetë, është edhe një moment shumë i bukur ku zbuloni se kush jeni ju në të vërtetë, në thelb. Çfarë aftësish keni? Dhe kur them aftësish, nuk e kam thjesht në aftësitë intelektuale, mekanike, por që në aftësitë ekstrasensoriale. Pra, çfarë do të gjitha të bëjmë me okultin, me kristalet, tarot, astrologjin, meditimin e merat dhe merat, shumë prej jush dhe gjeni tashmë drejtimin tuaj në këtë fush. Dhe në qoftë të se dhe shumë prej jush jeni shmangur prej shumë kohës kësaj gjëje, atëre do vi universit dhe detyroj të japni se të shikoni se ku realisht jeni apo kush realisht jeni. Mos keni frikë, janë gjëra të bukura këto, sigurisht që mbartin një ngarkesë me vetë të vet, por janë gjëra shumë shumë të bukura. Atëre, përsa i përket pastaj pjesës së ekonomisë dhe financave, shumë prej jush që keni investuar më përpara ndoshta në diçka të rëndësishme, duket se do të keni tani
fitimet tuaj dhe dhe shpërblime shumë të mëdha, ju që jeni të përfshirë në politikë dhe nuk e që të kujdesë mjaftueshëm mund të apësoni me humbje shumë të mëdha, kështu që jeni 50 me 50 juve peshqit, dua të them, ka nga ta për ju që mund të dalin shumë të fituar nga gjithë kjo, dhe ka dhe shumë të tjerë që do dalin të shkateruar totalisht, se nga varet kjo, sigurisht në hartën e secilit për ju, sepse unë nuk mund ta di se si janë të vendosura pikërisht këto gjëra në hartën e secilit dhe si ndikojnë prej andej, por që kaq mund ta them, ka nga ju të cilët do e vëreni në fund të këtij procesi se keni fituar, ka edhe nga ata që do shkuptojnë se kanë bërë një gabim shumë të madh duke besuar persona që s'do të besonin, ndoshta edhe në kohë të shkuar e tani shikojnë se ku realisht janë. Përballjet në të kaluarën janë shumë të mëdha me armiqtë tuaj të fshehtë, po sigurisht dhe ashtu dhe do të jetë. Por uroj të mos e humbisni atë orientimin tuaj dhe të ecni përpara, mos ktheni thjesht kokën pas. Dhe nëse keni pas dhe probleme të mëdha deri dje me çështje shëndetësore, besomni keni për të gjetur zgjidhje. E sigurt kjo gjë. Por kushdo punon ose profesioni e lidh me fshehtësinë, me gjëra që nuk do të dalin sipërfaqe, do të merren vesh, juve mbartni barën dhe më të madhe akoma, shumë prej jush do të jeni ata të cilët do i nxirrni botës në pa atë çka normalisht është e fshehtë për momentin. Ju edhe gaforia besoj dy shenjat që mund ta nisin diçka të tillë, dhe ta nxjerrin të na nxjerrin dhe neve në pa pak më tepër pjesës tjetër. Sidoqë që të jetë, domethënë, këto gjëra duhet i keni kujdes. Pra për shumë prej jush vijnë mbyllje ciklesh goxha të mëdha, nuk po flasim tani këtu për një vjeçare, dy vjeçare, po flasim për më shumë se kaq. Sidoqë që të jetë, mbani mend atë që u them gjatë gjithë kohës. Këtu gjërat ndodhin për më mirë, jo për më keq. Sigurisht këto që po kalojmë nuk janë vite të qeta. Ndajeni mendjen. Okej, okay, domethënë, pavarësisht si dua unë ta shikoj realitetin, pozitivisht gjithmonë. Realiteti është realitet apo jo? Domethënë, këto gjëra po ndodhin. Dhe pse ju themi gjithmonë kujdes dhe kujdes dhe kujdes? Ju të keni realisht kujdes në formë dhe kuptim. Jo të dorëzoheni dhe o bura, se ne jemi zota, nuk jemi zota dhe mos ta dëgjoj më këtë gjë nëpër komentet e mia ose mos ta shoh. Nuk kam thënë kurrë që un jam zot. Nuk më shkon gjallë në botë në mendje. Më shkon në mendje ama që un di pak më shumë se ju, po, sigurisht që e di. Pse? Sepse dua ndërkohë që nuk doni të mësoni më shumë, sepse informacioni është kudo për të gjithë. Dhe çfarë bëni ju? Keni ne, që orientojmë para të hapni sytë vetë, të orientoheni vetë. Kështu siç po bëjmë edhe ne apo jo. Kështu që nuk është se ne jemi ndonjë gjë e madhe, jo. Ne thjesht kemi zgjedhur një drejtim që ju nuk doni ta zgjidhni, nuk doni ta shihni që ekziston. Dhe jo. Këto gjëra që ne po themi nuk sjelli negativitet. Negativiteti nuk vjen duke hapur sytë duke kuptuar se ku jeton. Negativiteti vjen nëse çdo gjë të bëhet e bukur kur është e bukur nuk është. Pra kur ti të thot kujdes, kujdes. Ëh? Sepse përndryshe vetë edhe ja fut murit plas surati dhe trut aty edhe aty po. Pastaj nuk e çfarë të thuash. Dhe po. Keni shumë të drejtë ju që më shkruani për komente duke më thënë që secili prej nesh, jo Zoti, Zoti jemi gjithë ne. Teksojeni këtu njëherë mirë këtë gjë. Jemi ne të gjithë. Ne kemi në dorë të armën tonë. Ajo çka unë vë këtu do bëhet realitet tim dhe nuk ka një Zot që ta ketë bërë këtë gjë më përpara. Jam unë që e krijoj. Qoftë për mirë, qoftë për keq, të gjithë ne së bashku. Prandaj dhe përgjegjësitë janë të barabarta për të gjithë. Në qoftë se unë sillem keq, ajo keqësia ime do ndikoj dhe tek ti, dhe tek tjetri, dhe tek tjetri, dhe ja ku krijua fati kolektiv. Dhe në qoftë se unë sillem mirë, do s'do, ajo do preki dhe individ të tjerë, dhe po do krijojmë diçka të bukur. Kështu që kur këtu vjen një paralajmërim, vjen nga fakti që e shohim atë që kemi përballë si dikush që duhet të paralajmërohet. Për dikë që të vjen keq, do ta orientosh. Dhe jo e kundërta. Në rregull, që fiksojeni njëherë mirë këtë pjesë, sepse nuk dua ta diskutoj më u lodha, domethënë është e lodhshme ti diskutosh këto gjëra dhe po, zgjerojini pak më tepër ato horizontet tuaja, ju lutem. Filloni lexoni ndonjë gjë tjetër përveç atyre që ushton, kjo është, sepse nuk është vetëm ajo. Nuk është. Mirë do ishte të ishte siç mendoni ju, por nuk është. Nuk dua të vë emra, sepse e di që do hiqen shumë gjëra prej këtej edhe do futem unë te lashi që s'kam përse. Hapni syt, kaq po ju them. Dhe veshët. Dhe dija ose dijen e ka secili në duart e veta. Mjafton të doj të di, dija është e pakufishme. Ignoranca. Ku ju mban në këto kushte ku aktualisht jeni dhe dukemi ne pastaj si zota, ndërkohë që s'jemi asnjë gjëse grimcëza të vogla, por që shkëlqejnë çik më shumë
se grimcëzat e tjera. Bye bye!